Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashit, do të jeni gjithkohës charmante, sot ju që jeni në një lidhje dhe marrëdhënia me partnerin do të jetë shkëlqyer. E vetmja gjë që do t'ju interesojë është raporti në çift. Edhe pse gjithçka është në favorin tuaj, ju do të keni dëshirë të investoni shumë në dashuri. Me financat, gjendja do vi duke u përmirësuar. Demi. Hëna është në anë të kundërt me ju në aspektin e dashurisë. Është më mirë të qëndroni të qetë. Në punë po vjen diçka e mirë, sidomos nga pikpamja ekonomike. Mundoni të vlerësoni me qetësi projektet. Binjakët. Hëna është në anën tuaj në aspektin e dashurisë dhe marrëdhëniet me të lindurit në shenjën e Luanit premtojnë gjëra të mëdha. Në punë ka konfuzion, por tranziti i Merkurit do të ndihmojë. Fundjava do të jetë rëndësishme, por mund të merrni edhe një vendim drastik. Gaforia. Momente të mira në dashuri, aq më tepër nga Marsi kur Venusi do të jetë me ju. Në punë ambienti është armiqësor dhe mund të debatoni me ata që nuk ju kuptojnë. Luani. Në dashuri po riktheni gjithçka në lojë. Në punë, nëse keni hapur një biznes të fundmi, duhet të korrigjoni disa probleme që lidhen me paratë. Virgjëresha. Hëna ka qenë në anën tuaj kur në dashuri më në fund do të keni një pamje më të qartë. Në punë ka më pak konflikte, por përpiqeni të sqaroheni për të ardhmen. Peshorja. Nëse keni diçka që ju intereson në aspektin e dashurisë, më mirë filloni të ditni tani sepse Merkuri është me ju. Në punë një periudhë rinovimi, veçanërisht për ata që kanë biznesin e tyre. Akrepi. Në dashuri ka bezdi të vogla, ndonjëherë është më mirë ta shpërfillni të mos dëgjoni. Në punë ka rikuperim, por gjithçka duhet bërë me qetësi. Nëse duhet të bëni një kërkesë, më mirë të prisni deri në datën 27. Shigjetari. Hëna do t'ju ndihmoj të zgjidhni problemet e vogla të dashurisë, por edhe Merkuri është me ju. Në punë, keni kujdes nga diskutimet, ndoshta mund të bëni edhe gjëra që nuk ju interesojnë shumë. Britjapi. Dashuria e mirë atëherë midis 23 dhe 24 do të vi koha juaj, por do duhet të deklarojni te dikush i veçantë. Në punë, nëse jeni duke pritur një telefonat rëndësishme, mendoni se mund të arrijë brenda 48 orëve. Ujori. Në dashuri keni kujdes nga marrëdhëniet afatgjata, veçanërisht nëse mërzia po ju pushton. Në punë, ata që kanë biznesin e tyre do të mund të fitojnë më shumë, edhe nëse periudha mbetet kritike dhe e vështirë për të gjithë në këtë front. Peshqit. Dashuria duhet menaxhuar me qetësi dhe maturi. Në punë po vinë përgjigje pozitive. Jepni kohë pas kohë dhe gjithçka do të shkojë si duhet. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.